Atere, kryetar, si do t'ja bëjmë? Se nuk po merrem i verë, zakonisht kemi qenë më të qetë, ai zakonisht më digjon, po se di çka ka sot. Ashtu. Tash pra, qetësohu pra, qetësohu. Tani nga eksperjenca parlamentare ti e di që ju lutem. Zoti Bushati, të vazhdojmë. Ti nga eksperjenca parlamentare ti e di që tani mikrofoni është i hapur këtu tek unë dhe dëgjohem unë, ti dëgjohesh vetëm si një zhurmues aty, po pse e bën? Pse e bën? Atëherë, edhe një herë, Elidon, ne me këtë shpirtin e grupit, kemi bërë për para, kemi bërë projekte të rëndësishme, do vazhdojmë bëjmë projekte më të rëndësishme. Ajo që më shqetëson mua, që ju tashmë grupin e shikoni, ndoshta pak me nostalgji, ndoshta pak me zili, ju kujtohen kohët kur ju, dhe ju kishit shpirtin e grupit, po e humbët rrugës.